Në vijim të procesit të riorganizimit, Partia Demokratike Durrës ka zhvilluar këtë të hënë zgjedhjet për kryesinë e degës dhe delegatët për kuvendin në ambientet e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu. Për përfaqësuesin e deleguar nga Komisioni i rithemelimit të këtij subjekti politik që po monitoron procesin, ky është një tjetër hap i rëndësishëm, pasi bazohet te vota e vetë demokratëve. Në vijim të zgjedhjes kryetarit të degës Durrësit, me një antar një vot, vijon procesi i zgjedhjes së kryesisë dhe delegatëve për kuvendin e datës 30 për kuvendin e ri të Partisë Demokratike. Procesi sapo ka nisur, duket çdo gjë shumë barë edhe shumë demokratike, procesi i hapur. Voton kuvendi degës Durrësit, do të zgjidhen 22 antar kryesie dhe 64 antar për delegat në kuvend. Ndërsa interesi i lartë bazuar te pjesëmarrja në proces është treguesi i domosdoshmërisë për riorganizimin e kësaj partie historike. Si po ecën procesi? Mirë. Për momentin ka pjesëmarrje. Edhe mendoj që do ecim mirë edhe gjatë ditës. Për çfarë po votohet? Po votohet për kryesinë e degës dhe për delegatët e kuvendit nga dega Durrës. Procesi i votimit ka nisur para ditën e sotme në orën 11 deri në orën 17 dhe si rezultat i tij do të përzgjidhen kryesia e degës dhe delegatët për kuvendin e Partisë Demokratike të Shqipërisë.